Zonja kryetare e parlamentit, zonja dhe zotëri deputet, të dashur qytetarë dhe qytetare. Kjo seancë shënon një moment jashtëzakonisht transishëm në jetën e këtij parlamenti, por absolutisht po kaq transishëm për shoqërinë dhe kombin shqiptar. Nisma e deputetëve të grupit Partisë Demokratike për të dënuar genocidin serb në Bosnjë është një nismë e cila synon nderimin e 8.000 viktimave të Srebrenicës në tërsi burra dhe djem, të besimit musliman, boshnjak, të vendosur në një safe haven, në një zonë të mbrojtur nga UKB-ja dhe për të mbrojtur, ka synim të shprehë nderimin për viktimat e kësaj barbarie më të madhe pas luftës dytë botërore të regjistruar në Europë. Ka synim të shpresë solidaritetin me bosnjakët, viktimat të kësaj barbarie. Ka synim të denoj një akt të pashembullt që nga përfundimi luftës dytë botërore gjerë sot. Burra, fëmijë, djemë në tërsi, sepse ky ishte seleksioni që bënin ata serbët, u grumulluan në një kamp të mbrojtur nga UKB-ja. Por pavarësisht nga kjo, për shkak të dobësive ekstreme të mbrojtësve të tyre, aty u zhvillua kasaphana më e madhe. Ata që arritën të shpëtojnë nga kampi, undoqen pyjeve të Bosnjës dhe u ekzekutuan pothuajse çdo njeri prej tyre. Njohja e genocidit është një akt i domosdoshëm për kombet dhe shoqëritë e civilizuara. Ata që nuk njohin genocidin, ata kanë ndërgjegje para historike. Njohja e genocidit është një kusht themelor që të mos përsëritet më. Nuk ka asnjë synim ndëshkimor këtu ndaj gjeneratës serbe të sotëm. Por pa diskutim u heqësit aktual, me në krye Aleksandr Vučić, janë nga arkitektët e këtij genocidi. Aleksandr Vučić është regjistruar me zë dhe figurë tek thotë në parlament e vendit ti dhe jo vetëm në parlament e vendit ti, se për çdo serb duhet të vriten 100 musliman. Parimi klasik i genocidit të bazuar në urrejtjen fetare. Por ne kemi detyrim po kaq madhor ndaj për të dënuar këtë genocid, i cili theksoi këtu, është sankcionuar në dy vendime të gjykatave më të mëdha të kohës, gjykatës ndërkombëtare të Hagës dhe gjykatës ndërkombëtare të krimeve të luftës në ish Jugosllavi. Pra, në rrafshin juridik, ky është genocid universalisht i faktuar dhe i pranuar nga mbar vendet e qytetëruara.
Duhet të them vetëm një moment, të garantoj se në rast se Ballkani sot ndodhet në këtë situatë, në rast se Ballkani nuk ecën drejt bashkimit Europian, një nga shkaqet më madhore është qëndrimi i gabuar i komunitetit ndërkombëtar ndaj Aleksandar Vučić, i cili është frymëzues i genocidit serb dhe ai dhe pa njohur genocidin Serbia. Ky njeri është një Putin i vogël i gatshëm t'i ripërsërisë ato në çdo kohë. Po kush jemi ne përveç në raport me genocidin serb? Do më lejoni t'u lexoj këtu doktrinën e tyre ndaj genocidit shqiptar, e shkrojtur: ne serbët, thoshte Vaso Çubrilović, nuk kemi armiq më të mëdhej se shqiptarët. Nëse duhet të ngrem kokën tonë, duhet të ulim kokën e tyre. Nëse duhet të ndjejmë gjërë në territore, duhet të ngushtojmë hapësirat e tyre. Nëse duhet të na doj bota, duhet të bëjmë që bota t'i urrej ata. Që shqiptarët të braktisin vendin e tyre, duhet me çdo kush dhe me çdo mënyrë t'u bëjmë jetën ferrë. Të arrim deri këtu së pari, duhet mohojmë origjinën dhe t'u vrasim krenarinë, t'u shkatrojmë vatrat, t'u ngatrojmë emrat, t'u njollosim emblema dhe simbolet, gjuhën dhe zakonet, t'u rembejmë gjithçka dhe t'i lëmë pa miq rreth e rrotull. Të finalizohet kjo strategji, duhet domosdoshmërisht që antishqiptarizmi të jetë filozofia dhe difiza e vetme e shtetit tonë. Mos qenje shqiptarve është vetë ekzistenca e kombit serb. Mbi këtë doktrin u zhvilluan të gjitha plojat nga 874 e gjerë në vitin 1999 mbi shqiptarët. Po do u rikujtoj sot për vetë masakrën e Reçakut të Mehes, do u rikujtoj masakrën e Pobregut. Në të gjitha manualet, traktatet e genocidit, një genocid mbi shqiptarët është më i padiskutueshmi, ai lums. Vetëm në fshatin Pobreg në vitin 2013, hordhit serbe mlodhen 422 burra gra fmi dhe i hodhen fmit nga djepi, nga gjiri nëns, në flakën e mullarëve të barit që digjeshin para syve. A mundet ne të vëmë në diskutim dhe të mos jemi bashkërisht në dënim në këtij genocidi që vetëm një vit më parë Mali i Zi, i cili ka një përqindje të lartë të popullatës serbe, sa ata që thonë janë filoserbe dhe janë serbë në Malin e Zi, me të gjithë dhanat, megjithatë e votoi rezolutën e dënimit të genocidit serb në Srebrenicë. Çfarë mesazhi u çojmë ne sot shqiptarëve anë mban, kur parlamenti i tyre nuk denancon, nuk voton në unanimitet një rezolut që dënon barbarin me të madhe pas luftës së dytë botërore ndaj një kombi mik fqi siç janë bosnjakët? Shqipëria ndihmoi gjatë luftës Bosnjën me të gjitha mënyrat. Shqipëria ka marrëdhënie miqësore me Bosnjën dhe do t'i ketë ato marrëdhënie. Është faktori dodik që pengon këtë shtet të marrë vendimet e duhura. Ndaj edhe unë ju ftoj, zotëri deputet, të votojmë këtë rezolut si një detyrim madhor të një kombi të gjyëtruar, si një detyrim madhor të një kombi të martirizuar, të gjysmës e kombi të martirizuar, si një detyrim madhor të imet e saj në mënyrë që
ta bazoj tek paqja dhe jo armët ruse dhe kineze, bashkëpunimin me fqit e vetë. Faleminderit.